Gazeta prestigjioze Indipendent i ka kushtuar një shkrim promovues turizmin shqiptar në përgjithësi dhe kulturës tonë kulinare në veçanti. Pas një udhëtimi disa ditorë në hanet dhe bujtinat e Veriut, gazetaria britanike Elizabeth Going ka përshkruar deri në detaje kuzhinën shqiptare, si dhe ka treguar përpjekjet e një grupi shefash kuzhine nga Veriu i vendit, të cilët synojnë ta kthejnë në tendencë lëvizjen e ushqimit të slow food. Shkrimi fillon me përshkrimin e bujtinave familjare në Theth, ku gazetare si ka bërë përshtypje përdorimi çdo produkti të freskët, çka është edhe thelbi lëvizjes slow food. Më pas autori zbret në Shkodër dhe në Lezhë, ku tregon vështirësitë e shefave të kuzhinës për gjetjen e produkteve bio, por që më pas çdo gjë justifikohet me pjata tepër të shishme dhe të denja për të konkurruar çdo vend në këtë fushë të servirjes së ushqimit. Slow food është lëvizje ndërkombëtare e cila është themeluar në Itali në vitin 1986 nga Carlo Petrini. Misioni i tij është të ruajë traditat gastronomike, të inkurajojë rritjen e kulturave vendase dhe kafshëve shtëpiake, si edhe të përkrahë komunitetet vendase. Deri tani mbi 130 shtete në përbot marrin pjesë në këtë lëvizje. Fillimi slow food është lidhur me protestën kundër hapjes së gjithnjë më shumë lokaleve për ushqim të shpejtë.